Më nëra të që edhe dhe përlimtu si këtë dhejës është të vërtetë, me thonë, për 13 vite, 12 vite, të sa matët indeksi i kolapsurit. A dhe pas nga mund që këtë progres pas jo, nuk është progres, për prandaj, këtu dhe me thonë, nëse shkojnë vetëm 7 pikë, me është... Kjo është atë as madje ju spike po i bën dikun për vet, domethënë kaq është progresi i arritur. Tash nëse krahasojmë progresin e vitit 2023 me 2022-n është ndarra. Domethënë jemi në një një tatë binor. Domethënë nuk ka nuk ka progres. Prandaj mund të themi që jemi aty aty. Ve mirë, është që jemi më mirë se sa 30 tre vende të tjera të ballkonit perëndimor normalisht vetëm dy shtete kemi përpora që janë Malizi dhe dhe Maqedonia, po atë që ka thënë ambasadori gjerman, na nuk duhet të jemi të njohur me kaq, po thjesht duhet të, të kërkojmë që të ketë sa so më shumë ngritje sa i përket luftimit të korrupsionit, ndoshta edhe me imri këto vende e rajonit, po edhe pse jo edhe me edhe me të kalu. A korrupsioni Kosovë jo vetëm të dy vite apo tre vite, po mund të më thonë ndoshta 10 dhë vite apo 15 vite të fundit, nuk është luftuar asnjëherë me veprime aktive, po gjithmonë vetëm me e, Si të themi me ndryshime e ligjore, me, <reg ajuda bagi ADHD> me, me krim të institucioneve, me krim taskforcave, askëforcave, dhe me thonë, kjo ka qenë në gjithmonë ajo gjuha politike e luftimit korupcionit. Se cila qeveri që ka ardhë, o më nëmë ndryshu disa ligje, ato ndryshime të atyre disa ligje vi kanë qëjtë reform për drejtsin, që reformë ka qenë kur gjoheq, ose i kanë kriju... S'ka reformë në rështë? Jo, diri tash jo, absolut, Dhe më në qka është më nëmë bo, për kryena një tjetër, dhe Kosova ka qenë edhe është halo një vend i cili ka disa mekanizma për luftën e korrupsionit, pra i ka policinë një sinë ka në prokurori departamentet për e për hetim të korrupsionit, e ka në gjykatë departamentet që gjykojnë, kemi prokurinë speciale, e kemi agjencinë kundër korrupsionit, domethënë çaj shumë mekanizma kemi të krijuam, saqë so në fund ditës kur ulesh me analizu, nuk mundesh me nda, cili është institucioni kryesor kompetent dhe që duhemi me fajsu apo me lavdru për një punë të apo për të keqe që bëhet për luftimin kundër korrupsionit. Prandaj mendoj që Uh, për me i thonë në reformë uh, në më me që është dashtë këtë mekanizmat të mundshme më ullë në një trojezë, edhe me pak ku janë defektet. Më bo një, një hullëmtim të aman i detajum, i të kalumës, me i po ku janë defektet që kanë qenë dirit tash, edhe hajde tash qysh me i ndrejqë këto defekte njërë që me funksionu mirë. Pra edhe mes me shumë mekanizma, po me gradualisht me i shkri mekanizmat. Edhe me dit, mekanizmi kryesor për me lëftu korupcionin është që kjo mekanizm. ka përgjithsin, nëse ai vonë punë mirë, ai lavdërohet, nëse ai vonë punë keq, ndonëse ai duhet më më sulmu. Ne na gjithmonë kemi kriju mekanizma sigurt tash njëjtë me idin e byrosi si po mundohemi me kriju. dhe me thonë, vëqë kryo mekanizma, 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 asë njëherë nuk imi ullë me e vlerësu, cële ka qenë suksesi, një mekanizmi që është kryu para 2, para 5, para 7, para 10 djetë, me po cili ka qenë suksesi ati mekanizmit, për me vlerësu a ja jo, me investu bugjet shtetit në atë institucion, a me mojt, apo me shu krejt. Këtu e në problemet. Problemet tjera që raporti të jajti përcaktojnë që janë Right Now, a me të drejt janë ndërhyrjet politike. Problemi kryesor në sistemin tonë drejtësisë janë ndërhyrjet politike. Tash jo gjithmonë ka tendencë që politika me ndërhyrje direkt te prokurorët apo te gjyqtarët, por është edhe kundërta, ka prokurorë dhe gjyqtarë që në një denë informacioni i servelosen mean, politikës për interesa të caktuara, qoftë në ngritje në propozita të caktuara me në hierarkisë gjyqësore ose edhe për interesat e tjera. Domethënë ky është problemi kryesor kur e ki një vend i cili pëthuaj që s'ka vendim gjyqësor që del, po flasë gjithmon për korupcian, për kem të organizume, që e interferojnë në një farmënjure politiken, nuk ka vendim gjyqësor që nuk komentohet pej njerëzët politike. Qovë prej depotetve, qovë prej ministra, zavendës ministra, kryeministra, këtë i komentohet tash. Na, si eksp